Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të breaking, do të ndalemi në këto momente në të tjera zhvillime, do të flasim në pjesën e parë të bisedës për të miturit në konflikt me ligjin. Të dhënat tregojnë se përfshirja e të miturve dhe të rinjve në vepra penale po bëhet gjithnjë e një fenomen më shqetësues në Shqipëri. Mesatarisht janë rreth 800 të rinj apo të mitur që kryejnë vepra të ndryshme penale, një pjesë të cilëve për shkak të moshës kryejnë edhe dënimin me shërbim prove, por nga ana tjetër shumë raste zgjidhen edhe me ndërmjetësim. Po ashtu do të diskutojmë edhe për divorcet që kanë pësuar një rritje e madje një pjesë e madhe e tyre rezultojnë se e zgjidhin martesën pikërisht brenda 2 viteve pasi e kanë lidhur. Kam kënaqësinë të kem në studio për të ndalur në këto zhvillime Drita Avdylin, drejtore e kryetare në fakt e dhomës kombëtare të ndërmjetësve në Shqipëri. Mirëseerdhët. Mirëse u gjetëm dhe faleminderit për ftesën dhe për këto dy temat interesante që janë dhe shqetësuese për qytetarët që na ndjekin. Së pari, cilat janë shkaqet që ju identifikoni që po shtyn të rinjt apo të miturit të kryejnë vepra penale në Shqipëri? Në fakt, shkaqet janë të ndryshme. Mund të jenë shkaqet ekonomike, pra vinë nga familje të divorcuara, mund të përdoren nga të rriturit, meqense kanë masa lehtësuese në dënim, pra mund të mos dënohen, por të kenë dënime alternative, përdoren nga të rriturit, sidomos për përdorim ose për shpërndarje droge, qoftë dhe për veprat penale, vjedhje apo raste të tjera. Falë ndërhyrje si kemi bërë te kodi për të mitur, të gjithë të miturit, deri në moshën 18 vjetë, që kryejnë vepra penale, por dhe të rinjtë, të cilët janë 21 vjetë, por në momentin kur kanë kryer një vepër penale, kanë qenë 18 vjetë, që atëherë ato nuk dënohen. Do të thotë që kjo është një masë lehtësuese, por kjo nuk do të thotë që të shtyjmë të rinjtë që të bëjmë vepra penale, por një vepër penale, duke qënë se janë të rinjtë dhe shtyjen shumë lehtë për të bërë ndofta një vjedhje, të vjedhje për shumë të një celulari, ose grindje në shkollë, apo rrahje, apo dhe plagosje, si që ka ndodhur shumë në rastet e të rinjve në gjimnaze, mund të zgjidhen tani me ndërmjetësim, sepse falë këtit kodit, por dhe ligjit për ndërmjetësim në nenin 59289, sigurisht që në prokurori, çështjet, prokurori i fton palët në ndërmjetësim. Sigurisht, për palët që ka kryer këtë vepër penale, është në interes, po pala tjetër e dëmtuar. Shiko, kur shikohen... A bëhet bashkëpunuese, pranon, zgjidhen me ndërmjetësim? Në fillim rasti është i vështirë dhe kur bëjmë ftesën e palë, pra kur na sillin prokurorët, kur e referojnë rastin, për shkakun ne kemi bërë një workshop me prokurorin. Është kryer një standard, po referojnë tashmë vazhdimisht? Referojnë. Biles ne kemi kryuar, patëm në... jemi në prag të lidhjes së memorandumit me KLP-n, me zonjën Prodani, dhe kemi kryuar shumë workshope duke marrë gjithë mekanizmin e të mitë. Për shumë kemi në Vlorë, kemi marë prokurorin e Vlorës, pra prokurorët e seksionit për të mitur, gjyqtarët e seksionit për të mitur, policët e seksionit të miturve, psikologët, sepse këto të rinj nuk dëgjohen pa psikologët, familjarët, njësit e një vëmot pran bashkive dhe ndërmjetësit të trajnuar për çështjet për të mitur. Pra kemi krijuar këtë network dhe sigurisht sa po referohet rasti tek ndërmjetësi, ne krijojmë thërasin palin e dytë. Sigurisht që nuk është e lehtë, sepse pala e dytë është, për shumë në rast e vjedhjeve, është e dëmtuar. Mirë po, duke i folur dhe duke i thonë që shiko, se nëse kyri dënohet, ti nuk fiton asgjë, përvese aji kyri mitur shkon dhe hynë në burg dhe jo vetëm që dënohet disa vite, por mbahet atje me gjithë shpenzimet nga taksat e shqiptarve. Ndërsa, nëse shkohet në ndërmjetësim dhe pala që është dëmtuar, mund të shdëmtohet dhe në këtë rast është interesi dy palve. Pra ky i ri nuk dënohet, por merë zgjidhje alternative, mund të ketë shërbim prove, mund të ketë shërbim komunitar, të punojnë lulishte, të punojnë tek lulishtja e shkollës, nuk duan, sidomos të patëm të rastin e fundit, ke lulishtja e shkollës, nuk duan sepse duan që të mos identifikohen, që kërkojnë më shumë në ambjente që mos i njohin, sigurisht, dhe në këtë rast, pala e dëmtuar, me qënë se mund të marri shdëmtim, atër është e fituar në rastin e parë ku mund dënohet, sepse nuk mund të marri fare. Që nëse ne palët i sillim në bashkë bisedim duke komunikuar, dhe se mendoj që vetëm komunikimi është çelësi i thyrjes të atit të pengesës,
çështjet janë me fjalë shumë të lehta për t'i çuar drejt ndërmjetësimit. Sigurisht pra të dy palët fitojnë, pse se ky ri duke mos u dënuar nuk merr këtë certifikatën e gjendjes gjyqësore, cilën e ndjek gjithë jetën. Që kur të jetë 40 vjeç ndoshta është penduar kur ka qenë i ri ka kryer këtë vepër penale, por dhe pala e dëmtuar, siç patëm rastin e të vjedhjes në një supermarketi, mori zhdëmtimin sepse ky ri punoi këtu 6 muaj pa pagesë duke kompensuar dëmin që kishte kryer. Kjo që të dy palët përfitojnë. Kjo është rastin konkret. Po pra, kjo është e mira ndërmjetësimit. A kanë rrezik zonja Avdyli që të bëhen përsëritjes sepse sigurisht dënimi, synimin kryesor ka rehabilitimin në vendin e vuajtjes së dënimit. Në raste të tilla duke e kaluar disi më lehtë, ne kemi një database dhe nuk vëjmë re raste ripërsëritje. Unë mendoj që nëse ky i riu dënohet, në rastet kur s'kishte dalë akoma kodi për të mitur, atëherë ky meqense rrin me kontingjent të cilët janë brenda kontingjent të cilët kanë kryer krime të tjera, kthehet në profesionalizëm, profesionalizëm për këto veprat penale dhe mund bëhet përsëritës. Ndërsa nëse shkon në ndërmjetësim dhe shikon që po të punoj, po të lodhet, pra punon pa marrë një shpërblim sepse do paguaj, do zhdëmtoj atë që ka bërë, vejmë re që nuk kemi raste përsëritje. Këto janë raste të evidentuara. E qartë, deri tani, të paktën sipas. Por ka raste dhe që nuk pranohen, pra jo të gjithë rastet, 82%. Cilat janë rastet që refuzohet të pranohen? Për shemb, patëm një referim nga prokuroria e Kuksit, po prapë rast vjedhjeje të një dyqani në Krum, me që rastin nuk do e përmendim, pasi jemi shumë konfidencial, por pala e dëmtuar ishte shumë kokfort, por kishte më shumë atë inatin, dua që dënohet se sa unë të marrë këtë dëm shpërblimin. Ky rast nuk u zgjidh. Pra, 82% e rasteve që na vinë në ndërmjetësim, zgjidhen, pra, arrim të bëjmë një marrëveshje ndërmjetësimi që është titull ekzekutiv. Rastet e tjera pastaj shkojnë në dënime, pra aty është gjykata, mund të zgjidhen nëse nuk funksionon me ndërmjetësim. A zgjidhen edhe raste të plagosjeve të rënda, raste të përdhunimit, pranojnë? Po, ne patëm rastin e Kavajës, nëse e mbani mend disa vite më parë. Po, duhet thënë. Të disa djemve me një vajzë. Thuaj se pa imagjinueshme që mund të shkojnë në ndërmjetësim. U referua çështja në ndërmjetësim, megjithse vajza me gjithë familjen iku në Itali për të rehabilituar, megjithatë ne bëm një ndërmjetësim që ky konflikt mos të degenerojë dhe të shkonte akoma më shumë. Po, me fjalë. Në çfarë terma pranoi familja? Në termat e dëmshpërblimit financiar. Financiar, po. Edhe atje në Itali, kanë 5 vite, kanë një ndihmë ekonomike nga shteti italian, edhe ajo vajza mori, më fjalë, e pa që ky dëm i bërë nuk kthehet mbrapsht dhe nuk riparohet, kështu që hajtë të shohim si të rregullojmë dhe si të kemi rastet që mund të përfitojmë të gjithë. Edhe këto ishin të ri, pra edhe plagosjet e lehta dhe të rënda shkojnë në ndërmjetësim, vetëm vrasjet që mund ndodhin, si që keni parë, tek ish bashortët kur kemi rastet të divorcave që nuk shkojnë me ndërmjetësim, ose vrasjet që ndodhin për shkak të pronës. Këtu në rast të drejt për drejt nuk kemi ndërmjetësim, por kemi, bëjmë marveshje ndërmjetësimi midis palve, midis familjarëve, po që ky konflikt, sepse si që ke vënë re, ne jemi pak dhe temperament singuin, pra jemi dhe i qik gjak nëzet Balkanas, dhe pra ky konflikti, nga konflikti parë, si ilim një konflikt, dy konflikt, tre konflikt, dhe si ilim një konflikt Pra, ndërmjetësimi është më i vështirë në rastet e konflikteve familjare? Jo, brenda familjes. Mua nëse vjen pala e dytë dhe ti përdor komunikimin e palës, e ul me palën e parë kur e ke parë që gjakrat kanë rënë dhe kur i tregon dhe e përsin e zgjedhjeve me ndërmjetësim. Pastaj, jo vetëm që është titull ekzekutiv, pra do thotë që është si një vendimi gjykatës apilit, por më e mira është sepse ti rregullon marrëdhëniet midis njerëzve dhe nuk ka më bukur që ke këto 82% të rasteve penale që zgjidhen me ndërmjetësim, palët në fund shtrëngojnë dorën, biles unë e kam zakon, bëjmë dhe një foto, takohemi dhe siç bëm këto dy familjet që ishte një rast penal
po për të rinjt, që ishte një plagosje në autobus dhe u referua nga shërbimi provës dhe gjykata penale në Tiranë. Këto dy të ri u bën shok, ne ulëm pasaj dhe familjet, hëngërëm dhe indrek, pra e kthejmë në mënyrë familjare, shoqërore, sepse këto të rinjt mos jenë jo vetëm përsëritës, po ta kuptojnë që ishte një gabim i rastit. Kjo që unë i ftoj të gjithë, jo vetëm rrjetin që kemi bërë me prokuror për sektorin, për seksionin për të mitur gjyqtarët, por edhe gjithë familjarët,